mi Shocktership Gaming Onion Graniti elszad jenak fűme vidjön a rádos csúspesenni prapkom egy lúz pintájérsz Masivéj vidjön a pólyú kapicsú elegni lúpapát mellú Csúsjogom szóm vidjút pór, nöztevés dani me bóleni vidjút jéter kom egy pördorol múcat Tás elejkum csítk ta gyípat, azt nyomni normálisztján vett lőjp, ikum csít me múcat Elejtsük a mópinukon lőjp, ikum stú me múc Tás veskinám a nisz Sikert portban nisznám egy tastő, tanítsok szöves mészom naikon, nisznám alá meg tát hír. Tás pedig sem a touring to the start engine. In fact, egy nolja. Már szöves kaká van sút. Ellen nisznám egy hert. Egyékon frén a dörös. Egy csesz me tanár rótat. Ellen stő, stő kaká nyúr. Aztán mópin se dísz, vettem csit. Szikom rokkor, aski a rúg. Azt jut már abszakom lukor. Akkor nézzem, és nejték sűröm a... a ponacsát nejká. Csugló a dzseb, kaká fardi fúcsésem. Oskán mír. Táskam egy csit dűtön. Dűtöm egy csit vettő. Áj, de estén a dűtön, tássam más vagy, óh. De me flytu rutas. Me gjash rutas, po ta bo hesov kit rrug. Kuk. Kupja po ple zetin ale lojs. Qa që fajt po shan. Por ju është si keni po vidin e por, mëni me shku me këshir. Ato jëm kon me gjipa dhe me kamionat lëth. Kuj po del si kush ju heq. Kuj ka shumë let. Ta shumë vishka me skaju qëtë. Edhe ka me shku me mërë në i gjithë tjetër, se me këto ka shumë letë, s'pja vlejka. Vish shkojna në mapë këtë, ko gjallarë këtë ku më shku. Edhe e zgje edhe një kartë tjetër, ta shkën amunis me qëto. Ta shtojna në i sanë qëto. Qabi vjen kja. E qëtëm këto për mi. Jo, ja qësë këto. Edhe i zgje edhe do rota tjera. Nisëm. Këpër ka majtë dëpë për vrejët. Qërë, këpër pas ka allë për ismërënsh me vishë për do këtë validhja. Ska ka në shofer, normal ko dhe me shofer, shtu isha durë si nga to krejt. Këpër me qëtës për dhe lasë qëta. Më murona qëta. E për masë e kështë të ropështë. Hajde. Nëse... O, rosh pështë. E shumë problem se nuk ju këthejnë rotat vetë për dërë gjithë miksu për fillime. Pasha zje edhe një kartë tjetër. Nëse najgosh për juve dënë, më një me morë këtë loj. Edhe pse jo lujna bashkë, ju ka zajonë të dhe në lenkë me morë. Hajde, që ka kështë kja. Vishë është të ova diqka vishë shumë killa paska. Hajde qa mi qitë për mas. Qikja, vishë pak po. Qikja e kodhe kitë kronin. Që ta shu të regaj. Vishë tja shtaj dhe shtë tjerat. Qa vëva kja. Krejt qa po pja shtaj. E dhe shpja qa ta shtë pja shtaj. Ma shumë smaj. Vesh pak të shu të regaj qa qa ja që jahum shtu. Që kjo për mas. Të shu prej ku më vë edhe që të shu përdori kronin. A mos më kujtojt sak që shukon me përdori. O. A për pora për mas. Ajde. Që kjo kroni për mas. Ah, që e kështë në. Po pak o pështjallë të këtë zërë me përdurë. Dhe më po me gjithdik e përdurë shama mirë. Ta është përdi asë me cëllën për stili, a që po fej. Po mejtë po blokuhet. Nejse, pe këthaj që shka e po nisëm. Që ku gajmë të dësene. Hajde nisëm.
Hogy nem. Semmi mal. Could be a pet. Tehát azt az jóra. Rossala meg to. Jéku. A pet klejom kujnap Jani. Prisákét kérhet. Ajde. Akkor mehet a benzen, csalad, mert skumme mar benzen. Skolyna. Jaj, akkor egy lak stönök, hogy fejem vett rotat, vagy rencs azt, hogy szükségünk ki. Zárd meg a stíl, akkor lősám meg is tekszek, és a problém egy. Utás meg is tekt is kaszom bánk. Oda a kista. Szóval hírek a lomdagat, stönk. Na, de egy kinejték sűröm. Skolynás társas tindűzön. Alasszom balni. Gyahupa helyzen. Skolym, skolym, skolym. Csöm meg tarsom azzal. A modellban úgy megy. Dölöm, dölöm, dölöm. Csatás és Tina Dűten, és van Somás Fejt. És kök a mér, ma mér, vagy dolgot, pedig nagy csapat bajna. Mert már kellene, hogy passz meg a videó, mert sok ing a top, akkor a tu passz probléma, mert me rűm. Dérit prántani, nem tudom, hogy ott csak egy díszint. Csatápodott, mert jó vetnek szent. Vátogat azt, hogy difartjam ebbe. Csükő medalja, akkor. Miért csak van dűtönc az is dalés? Szakja fel dűtönc, van más a speciál spejt, mert van. Hajde. Dölöm, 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 dölöm. És ezt ki kell mérni, pedig már nem is meg. Interesszant a dolgot. Skolyom, skolyom, skolyom. Táskolom, rétej kérni már elsőm. Ha még sűr meg kopan, egy szem meg gré a látó. És táskoska mír. Azt így kette fogja. Skolyna. Egység estők az ott, csak szövetség honnaikus be jó-e, merni lújna a vásból, na védj, azt a problém. Van a van lány, pusám, bucs, tokor és a mét, kicsit ngréja. Vigy dúlja. Somre áll dolgot, ele rúgt, ele nőre csúsig rón. Vigy tovább van problém, akkor fog fejem rautat, és akkor mely szint klíme. Csak ő kérni, és egy lás porzit. Tassába jön el. Eprék vissza, hogy change track. Dolly ma ne. Táska meg sűr meg kop. És tos egy lás. És tekszik a mérőn. Utasra kopi pitch, do it. Kúrstáj. És ha lesz egy gond gré, mert felé meg dördesz, csak a viábor maz. Ajde. A viám pár problém. Csak szíts itt gond, nyújjuk sem gré, és ezt nem. Kül is fejtsz meg a problém. Egy sűri pak mópint, egy dikapos kölyna. Kösná én a csikó. És kölynát is kell. És kivárni is te. Ellen altan a mély trapomását. Skolynás fejt. Ajde. Már kutány. Katunin tem.
Hit, što diš kašta. Tash mos të shkoj me një që më ka të nërë, se kam fjallën ku jëmë rritë në anaj sen. Po që ato, si kur tonë të kësëvë që e kanë ka një katën, ashtë alo të dorë për mas, po që ishtë një urë këka. Në dhe që jam të shkoj eshte që i veni që kom qitë, o s'ka lidhje. Kretë ishtë pak të këshyri shto, që a orë pa problem. Kallumë edhe urën, vesh pak të nëllë ishtë krejtë. Më dy me kop një pomje të mirë për ishtu it. Vesh pak. Që është? Më duhet me flikë të shkan të stirë. Shkoj në mirë. Ta është atë pjesë e përdori si thumbnail të videos. Ato kur të gjeni videon më duhet që është. Ta shu dollë shoferi, por të cka shoferi heq. Më vërë që kam bo kjerën, me moca të kajarë e qesin, kajarë jo. Apo ngrejtë në altë. Pa pik problemi jo ka vjenë. Që ke gjep që e kam që ta shumë i fëqeshëm. Gjasht rota. Djelin a myti. Ta është ka me provu me shtin dyte. Pa, në këtë e pam, jo e s'ka ka. Qërë, ta është ka në ma shpejt. Ta është po do me flituru, jo veç me jetë rrugës. Jepi, jepi, jepi. Këthau, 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 këthau. Do këtë metëm. Ti shka kamera, po më të nga shpusilët një. Do në me shtin të porën. Edhe dollën, pa problem. Iha, që kjo kamere e mirë ishte, shpi në hojti. Që gjysh me një dhej ato. O, unë pas në frejk di shka gabem, që që tash dhe më letë. Që të peko ka gja probleme me një dhej. Jepi, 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 të shtin dytën. Hini, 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 dytën, hajte shpejt. Hoho! Që që ka dhe, vasi për shtin dytën, po da me vlëdëru. Për ishte shtin porën, ta shtet. Kur t'je hup shvecija, taj zba me... Ta shtin porën, sejt, ju prishët motori. Si për i me. Jo, ka me kom pak zërë, po qa përdu me bëhune. Jo, po dalë edhe qëtë, taj ka me provu me ngrej me atë kjerën që e për mas, qëto. Sma mërmenja që më në me bëhune i se anë ashtë, vish kina me provu. Dullum, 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 hajde. Qërë farë, shumë rrugë të mire, shumë lejë interesant kjo. Si do mas t'i shakon me në ikon tjetër, i t'po shumë ma interesant. Edhe du me gjithë mo pa dhe shumë ma tërë shumë me gjithë. Edhe ma interesant, a mo qëtove shpejt e mura. Kira erë gjithë mo pa tjerë. Boj vedi a petë, së problem. Qëpne i ka jo mhi, shpëti a mjegëll e sha. Shpo dhe u gëtë mirë. Ka mjegëll. Pisht e këshyri mo pinë. Që e kom shku peshtë të ku jom njës të garosh dhe ku ke. Ska garosh për që i veni ku njësëm, i kom rok ketë kësoj rrugë, kina më rri në fund mopit ko. Bashte që të objektivit dhe të me shku. A më veç njëse vend, që shumë gata. Po shkaj një ashtë të taj këshyri e pëndraj kjerën, e ngrej ma ato këto. Që më rritëm. E kryetëm thuja kitë mapë. Dogët që shtë kryetë, të i mëri objektivët. Your truck is not carrying any loads.
Estás ali mesmo com queita das escala. Tu como é produtor, se não é santo, já estás cru que a missão. A mão missão para cru, já estou missionando. Per cui piani per missão, vê só para mim vaso eu e xoleia. Tar dolem të këtë tjetëri. Këndë në me jik. To që veç kë ka jik. To që jena kon të letë. Këgjë, ka qëtë flok. U kalë që kë. Së po shka heq. Po ka dëmtu shëm, garantu rrug. Nej, se veç të kolli na i kon të rrug, kuj pjani për to. Shkojmë, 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 merë hedhë. Të nguli për në lisi. Të dhe botërë. Shti në ndytën, ta mu kol krejtë. Kërë t'jallë shëj dritë atë këmë arru të shukon me këmë dhe vëtë. Që ta është natën që është dhe vëtë. Shakon gëtovi, isha dolli, ja kësha gjo një bumë dhe ishkry puna me to. Merë herë, merë, merë. Spo kona i vanë. Në ngullë. I pja një pelosh të. Ta është për me ndru kjerën veç që i këtë në mapë. Edhe... E zgjej në i kartë tjetër ku këmë lonë mapë. Këta dy në rronë ujë. Që është kjo është i shpejti. Tash mas t'i vesh mohë për u kry, u kena që me bo, u me i me falenderu që pikëqer një vitet e mija, mas arën mja bo like, share, subscribe, kjo më mërmen një mre në qësoj video, ose tjetër s'kina mi mri 100 subscribe-a, kur ti mri 100 subscribe-a, kom plan me qela dhe një foqe në Facebook për këtë channel, taj nëse të një mëni mja bo like foqes, pse jo taj mja bo share video që mi po dhe shumë njërës tjerë, që veç ju thonë falemderit, kalani mirë edhe shihemi në videon tjetër. Po që keni.